Kënë youtubera, kënë gamera, mirë sërës në Gamecast TV. Unë jam Etsi, jam qëtu me Gogen edhe me Lisin, jena të lujt GTA 5 edhe me Hamza. Deadline, qëra edhe ko është Hamza qëtu. Në bas Merën li, qëfarë në gjyre ju ka qitë juve, Gago? Që edhe mu të pëmë të më ka qitë. E, ka qëre tash Gago, motori, që këj motori shonë si një, si një laser në basa, e ki po atë filmin në tronë. A, me të rogë ty, a? Po. E tash mu ishim e ngull njëni tjetrin këtu. Ki bust, kini edhe sende tjera qëtu. Unë u nisa. A e morë ti që të ju? Po. E? Që du të me bu tash? Po tash e ki bustin, tash mund është me... Që tash unë e duhet me dollë ty për para me të ngull që dvi teme, a kuptën? Po. E që ishe provoj bustin? A që? Boostin që ku i ki, veç e prej këto, për me më dzonë. E shtyp analogin. Analogin e ki nel. Që relisi këtë orë. A më ka përcere pashë zote. Halis. Qyshe të ka përceva, para syve të kallova. Hate, hate pak ma gjallë, e kom tash. Tash do në me ngull Gagen qëtu. Ka dore Gago. Që t'asht Lisi, që? Hadë, hadë Lisi. Kuo Gaga? Pak me bus qështu që e me t'nzon. Me t'a ngushtu... Biren me t'a ngushtu. E, ku m'ka përcy. Qështu më kërë? A pështove, a? A, Gago? O, dhe? Va, diko shpro, për mos t'i është Lisi. Skoder, skoder, t'asht... Skoder, skoder. Mos kalzo, Hamza. Uuuu, ku dole e? Në vetit muj mu asja. Po, po. Ku dole e? Tash atin qka është këtu, nëse i fiton dikush 2 ronde, nëse fitoj unë tash këtë ronde, edhe tjetërin du me thonë në fitoj lojnë, nëse fitoj, se cili ka 2 jare mundet në fitu. Për mund gje fitorja. Më thonë që fiton t'i pa tjetër qëtë ronde. Pse ti po do në me fitu, ha? A unë gulle? Unë e kom këtë jumpin ku shë të marrë në basë Gaga. A u këtheve Gaga? Alice! Tu ju, jëmë tu ju dhunu njerë për njerë, Besalisi ko 4 jeta, Gaga 3. Hajde të janë kushtojmë, shtina. O, është edhe 2 minuta, ku shë murë kohën. A po mu qa vetën me myta? Po, normal. A, se dita? Nga një veç për bust edhe për këto sende tjera. Ho. Ku o ki tjetëri? Ku je? Qa kjo? Bunny hop. Ku o kjo? Shklup? Ku o këtë më... Oh! Oh! Ka përci! Kon me ka përci mëra? Po ki jumpin! Oh! Koko, koko, kshik, kshik, kshik. Po nuk e kom pas për para, por me ka përcuj, hajde ta morim, fa. Edhe i minut. A shkove dhe ti, Gago, a? Boost. Si që ku kam kalon që ki Gaga. Ku je, Elis? Ka, ka, ki Gaga. Aaaa! Ta si nisin herë karin. A, që o bo shëron. Shka mërë. Në video, jej, do të me bo ti të ty. U shka fitu. U në fitu, atë edhe një rundë. Shkojme edhe një rundë, shvejtë, shvejtë. Atë e kako në dy bashkë. A, tash ju dy bashkë, ha? A jeni gati?
Jo. Ja mora lezit boostin. Qeshe goga, qeshe goga. Pështoj ka përcej. Ka është. Hajde tash ngullu. Hajde agon. Qërë dhe lisi no. E, qërë, a është e para era që pëllu unja, po? Po. E, që ta... Që ta edhe që shtu, se dhe unë e parë nërë kërë këm lujtë shumë keq. Pasha zotën, kërë këm lujtë parë nërë, s'këm ditë heq. Bravis. Jo që s'këm... Bravis ki shku ashtu. Jo, jo. Pash. Ajde, ajde, lis, ajde, lis, ajde, lis. Bolo ka afroën që këj lisi, po hecim bas. Lis të këm tek. Dyve këm ju tek, sash. Që dhe kohë, o, ka do! E që është përshkojnë qatë shpejt, ti lësë? Unë ja jatë ka ardhë, kështurën, të mërë të ka ardhë. Po e ka boostin, e se e merë boostin, shkojnë shpejt. Ja, e janë zënë, më kupëton? Ale. O! Kështu ngullë që të të gogë, se edhe e arzita boostin pa lidhje. Ah! Yeah! Që e ki ngullë këto e? Më fa të dëtë, s'kisha ka me shku. Ah, e arzita boostin pa lidhje, që t'asht të goga qëtu. A s'kisha ka me shku, ha? Pse, a një, da në gjithdo ere mu ngullë unë aty, ha? Pse su ngullë që të une, po të goga? A, kom kohën tash. A, qa ki bo me qëta, veç ma ki thyme marrë këta. Po e kom marrë boost i gago, e kom prit me boost, kom prit. Qa që kjo lisi, që ka po bën, që ka po njeri, qa? Hajde, hajde. A pështove, a? Jas, Alis, jas keq. Që që ka ka që, ade, ade ka. Që ta shmera kohën e dhe nani, da që ashtu. Që shmë doni, jas. Shumë e mi kjesë që kjo, ja. Po ka dole mësosh, edhe unë e parë nërë, pasha zotën, parë nërë shumë zore këm posa. Po parë nërë më të shko që im ka vra 3 erë, unë e ta vëq një, vëq një kilë e kom. Ade, ade, tash tash e ngullim në këto. Që... Vesh ka lejnë nga të kënë gullet vetë. Ali s'ka më kanë... A, ma qove. Ajde, ajde. Ajde, ajde, iiii. Po zhardë këmë bëhate, ka këtë tjetë. Ka këtë tjetëri. Ajde, del pja ty të gago, që a i atë i mranda. E myta lisin, që është veshën e lisin ambet. Ku e lis? Unë e kom... Qa kiti? Unë e kom një të gjosht. Alo, a pështove a? Normal. Kus të më kallu për mi? Ajde, ajde. Ta shko me t'njeku në ty. Sill mani. Që po ikë mërë burë? A, a? Që ashtë jetë a gjiu në një. Po s'ka dërë të kryk i mapë. Që që e mërë boostin hojni. A e përdora? A. Qarë boostin? Ja. Aaaa, ku pështu edhe 15 sekonda. Edhe fitova. Dicej, fitova. Hajde po shkojmë një map tjetër, me njere. Okej, u këthym edhe me një deadline pass.
A jeni gati ju me fitu ose me dek? Gati, gati. E, që ta se kom lujt, që t'ma. Kuku, që ku t'ko ka... A, po mëre kom lujt, që ta, ditën. Po, une me kas të cita notën. Shtu, mëre, mëre. O, dhimti, a! Unë kështë vjollë s'ky, alo. O, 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 u ngullat të kodë, oj, kuk! Kuuu... I kim shel aty krejt birat e mundshme. Kuk ty, aja, e? Po, po, a i këthet, aj. Ka është? Hajde, ku e nga gota shti? Mësë im shel krejt ato birat e... Ku është? A ke Gaga pëmbe, a? Ja, Gaga është i kuq. I kuq, a? O! Ngu një ozi! Ngu, ti e rrë e njëzë. A. A, të shkoj me Gagin i këna, une Gaga ka 5 jeta këj ko. A, u, Gago! A, u, Gago! Po është zote? Po, kështë e. Me turbo kompos. Ku jëm t'u hi? Mirë pështova. Qërë këcevi e? Ku jë Gago? A, do t'me shku tjetër onë. Pa, për t'i se vërë. Pa, dhe lesë. Hadë që ajtu bo, ajtu flajta. E, do t'me ikë. Ka shkoj Gaga, i ta marrë një ashtësine që këtën. Ku jeni shku? Qëri qëri të u këthy ej. Qëri një i portokal të ka vjen këto, ola. Uuuu! Ngulli ej! Bravo! Qëre? Qish mëre, po vi që preka. Kjo është me qica, a? Ina edhe eksplodova, shë ko fat këtë djali. Hajde, hajde se... Ska mo, edhe dy jetë a i ko edhe heci kjo. E dhe zi qica sa jetë? Ku jom hije? Kuj pa ti e ne, dhe përshën që e rrugës. Mirë që këceva, ti ma qele rrugën, a? Kosh? Po kështë boss t'asht n'gulljaj. Lisi, mos më ma pas qeri shak. Gullë që aty. O, ma, nalu, nalu. Qa një kohë, mi ju ndalë pak, mi ju ndimu. Shumë nga ka ndimu. A t'ka ndimu, bile? Ka më shilë qëto bira. A, more, kjo Gaga o kam cilë, di ka këto në, ka vjen pëm bossit. Po ik. A përsa që e ki fitu, pak praktiken qëtu? Sistemin e lojës. A, dikone kom... Më shesh. Të jeni. Dikon me më shesh, lejt. Më shtin. O, momërës unë këtëjo. Ajiii, që ka jom të i boqë një lisit. E dhonova, e përdonova. Kur s'ku me shku në gjilanë se me vëmë pa baba vetë ku me mëre. Qa mi kimë vodjarit kështu? O, në dhe në... Mëte? Më coni Gaga! Mu më coni Gaga, më në në coni. Një qështë ko më coni që ashtu pick! Ka në coni dhe Gaga, më ka është beta me Gaga, bëjt. Ta ka kësi? Ajde Gago. Edhe 50 sekunda, fitovë une. A, u këthy. Ka është? Që të u këthy? Që të u këthy atje? A ti më shëmë më t'i ka ali ato? Si ke me vizuar qëtë është? Ajde mërë e mëte ma. Tho Gago. Aaaa, cuni.
E zona. E ku e ka dhënë tash, që që tash, që që që, që kërë bile, që. Kloj me dhe me i runi. Te vesh e kom të mfollë, burë. Më s'ka një zoni. E ta maqen boost, kështu shpejt e shpejt. Ua, kë kë boost? Kush ka këtë kështu? A! A! A, ka të me pështu! O, më mërë, kuku! Ska kuku, a pështove? Ha! Lebre, më së rajti s***** boj! Tuko qitë në këcej, vetaj! Shumë je ka të me mështi edhe ti me bo prerë, ja unë e qësumë, është burë. Unë në ngullë anë te, më në që që dy herë që me bëjt njëtë në sen. O! Ja. O, kuku! O! O! Ungula e! Pejni mre? Qysh? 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 Busi, busi. E, hajde tash për shkoj. Ka shku, kjo pembe kako keti, a? Ooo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 
i prisht busi. Po dole, dole, prej mope, bre, dole. Që Goga, Goga ma shumë tjeta, ja s'bon që shtu. Nuk bon që shtu, ej. Kao shti, a, qa, shto qa e boosti nama, të kinoa që na pak me boost. Uuuu! Ku, të dosht me inkthe se prej ka boostin e i. Njës, të myta e, mos të mytësha unë gullësha të ti. Kao me boje. A zdita pse bone që ato, të në më latë, të në më latë. Që e disi që? Tu u këthyja këm fut boss të këmi drejtën në tonën. Hajde tash. Hajde duhet Gogën me mytë edhe njëre. E hongra, e hongra. E hongra! Puh! Që ndodhi? Ungulla. Unë ungulla, ti ungulla. UMO! Kuku! Qke këtë cuj gagëm ke pështu? O! A o këtheve gagë atona, po, a? Normal. Ngullu, ngullu, gago. Edhe salet një kam, a? Ajde, gago, ta mysim këto. Po, po. Pak ma zonë. Ta një unë e... Goga po fiton qëta shëj. Mo, mre, mot! Goga o tu fitu tash. Hypim qështu që nëllët edhe e presim si kur tigri që e pre... Hadë, hadë, po vjenë basë me. Na, që ku u shuka, të më shef dika. Edhe 30 sekonda, s'mujme të bokur, gjo. Fitove, edhe 30 sekonda. O, ka ik. Që u ngullë dë vetën kjo. Vej, ta e dhe ti herë më të kjo. Ja, bu një vetë.
A, dhe edhe njera bile me t'ngull, që të qa shpejt. Oooo, kesh t'u ngullu në vetë. Bravo e! O, këthëja! Bra! Unë të thera, ti me there. Një ngullje! Shkojmë të tjetra! Tjetra u shnet? Ishtë mos mbi... Aha, Gaga, okej, okay, bon planin e mirë, po dështoj plani, Gago. Dështi me nëzi... Ja? Ej, qish ko... Kani më qëtu shpejt? Qish unë e bura në traktor, a isha kare o ka bot? Për që ka o busti? O që për busti më shpeshoj, jeni të e mor busti. E, po na pe morim si del busti mere. Mua, skak të mua. Skuza. Mua. Ma kanë drejstu të spani, më ngull. Oooo! Shtu, pre! Qa bo, na kështu? Shtu e në muri. Qebe shuaj të muri. Qebe, kështu... Mo! Mo! Kuuu! Hajde. A, pështu dhe? Këceva. Kuuu, e po të këcimin, a po një meqere ku ka kështu. Edhe një. Neve, busti po na vynë, se busti po kryen punë qëtu. Busti për me vra. Ma, ma. E kom dit... O, mo, në tajme du mu gullë të shja. A, lës. Shka u bo? Po bo spawn mi. Shka u bo mar? Si sora kurcov ki boa. Po të... Që pjen për bandejt. Dysh mi aqy zonë. Rebojet. Video. Efektin. Video. Brawlis. A, ngullon. Jo, jo. No, no. Shkojmë tash. Deadline. Ka është edhe 2 minuta, unë e kom kohë me... Ca? Që shkojnë të deke? Pështova! Pështova, mëre, që the... Që dhe kë... Kë dek për ty, ha? A pëse, njeri dis për ty. Dis njeri për ty. Mo! Mo! Pështet të kako, pështet të? Ajde, ajde. Ajde, ajde. Të orët bastejëm. Po të jenë... Bisha. O, gullë e mozit! Në temen e, puta. Për dhe katë rjeta. Po dhe, kjo dhe dika. Për të morim busna. Skoq kapu. Oooo! Se mu që më me këte. Më shë po përve si dika? Do të 30 sekunde, e, ta shë njekim nga, na sulmojmë. Na sulmojmë. Ka është. O, ndalë!
Unë dalë kamera e. Pari jo dhe ta. A Gago? Apo vjen? A vac? Që apo ik? Me fitu? Me marë pare? Fitova? Jo jo! Shok, më mërë vendës të ka përgjit që kjo video, më salë më bo share, like, comment dhe shijem video në arshme! Fajnë derit shumë që e këqyre qëtë video, nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me napo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasë a ju ka përgjit që kjo video, prekini like edhe boni një share. Shijem!